Arbana Osmani ka dy fjalë për Jonida Vokshin pas lajmit se ajo do të prezantoj Big Brother VIP në Kosovë. Jonida Vokshi do të prezantoj Big Brother VIP Kosovakra Alaudin Hamitit, lajmit cili u konfirmua nga vet aktoria. Sezoni par I spektaklit në Kosovë pritet të nisë këtë vjeshtë, ndërko faqa zyrtare spektaklit ka publikuar lajmin se Jonida do tjetë prezantuese. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like. Dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe në sy ka rënë komenti Arbanës, suksese zemër I ka shkruar Arbana Jonidës me disa emoji e lumtur. Të shohim se si do të jetë konkurenca mes dy moderatoreve shqiptare. Thank you.